10 rapistar të komunitetit serb ndërhyjnë me dhunë në një stacion policie në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Ata ndërhyjnë në stacionin e policisë në Zubin Potok duke liruar një bashkombas të tyre që ishte arrestuar nga policia e Kosovës. Kryetari i komunës Stefan Vulović tha se Slobodan Sovrlić ishte arrestuar për prishje të rendit dhe qetësisë publike. Ndërhyrja ka lënë pas vetes dëme materiale në stacionin e policisë. Nuk është raportuar për të lënduar gjatë këtij incidenti. Autoritetet kosovare nuk e komentuan rastin, ndërsa ka reaguar zyra serbe për Kosovën, që u bëri thirrje pjesëtarëve të komunitetit serb në veri, që siç thuhet, të jenë të kujdesshëm, me që aktualisht serbëve u duhet paqja dhe qëndrueshmëria.